Kjo aktakuz ova optužnica nuk ka të bëj vetëm në një vepër të zakonshme penale. ne bavi se znači samo sa jednom obično krivičnom delom, znači jednostavno krivičnom delom. Aja ka të bëj me një sulm të organizuar dhe të planifikuar mirë U pitanju je organizovani i dobro planiran napad kundër infrastrukturës kritike protiv kritične infrastrukture të Republikës së Kosovës, Republike Kosovo, një infrastrukturë jetike për furnizimin e qytetarëve me ujë infrastruktura të pishëm koja je bitna znači za snabdevanje građana sa pijećom vodom dhe për funksionimin i za funkcionisanje e sistemit energjetik të vendit tonë. i za funkcionisanje znači energetskog sistema naše zemlje. Në bazë të provave që do të administrohen para jush, Na osnovu dokaza koji će biti sprovođeni ovdje ispred vas, do të vërtetohet se me datë 29 da dana 29. nëntor 2024 29. novembra 2024. godine të pandehurit Jovan dhe Dragisha Vicentijević okrivljeni Jovan i Dragisha Vicentijević së bashku me persona të tjerë të pa identifikuar ende zajedno sa ostalim neidentifikovanim licima pas një marrëveshje paraprake nakon jednog prethodnog sporazuma kanë vendosur një sasi stavili su znači të konsiderueshme të eksplozivit ushtarak znači vojnog eksploziva rreth 20 kg TNT oko 20 kg TNT në kanalin e Iberlepencit u kanalu Iberlepenca duke shkaktuar dëmtime të rënda materiale tako da su uzročili znači teške materijalne štete, ndërprerje furnizimit me ujë prekid snabdevanja sa vodom dhe duke rrezikuar seriozisht i tako da su ozbiljno ugrožili furnizimin me energji elektrike snabdevanje sa strujom në nivel elektroenergije vendi. na nivou zemlje. Andaj edhe për këto veprime, Stoga i za ovo postupanje, za ovo djela, prokuroria i ngarkon pandehurit tužilaštvo tereti okrivljeni për veprën penale, za krivična djela, rrezikim i rënd kushtetues ugrožavanje ustavnog poretka, me shkatërimin uništavanjem apo dëmtimin ili oštećenjem e instalimeve dhe pajisjeve publike javne instalacije i opreme lidhur me veprën penale, u vezi sa krivičnim djelom hyrja e veprës terroriste. izvršenje djela terorizma. Në bashkë kryerje. Sa izvršilaštvo. Kryerresht. Napred, Po ashtu, također, gjatë kontrolleve të realizuara në pronat e pandehurve, tokom kontrole koje su sprovedene u imovini za okrivljeni, janë gjetur dhe sekuestruar sasi e madhe e armëve, pronađene su i zaplenjene, znači, veliki iznos oružja, municione, municije, granata, granate, mjete ushtarake të komunikimit, vojne opreme komuniciranja, uniforma ushtarake vojne uniforme dhe pajisje tjera, i druge opreme, posedimi të cilave pra ka qenë në kundërshtim me ligjin në fuqi, znači posjedovanje koje je bio suprotno sa zakonima koji su na snazi. e që se vjedhoj A što kao posljedica, edhe akuzohen për veprën penale të armojtje pa leje. optužuju se za krivično delo neovlašćenog vlasništva kontrole i posjedovanje oružja. I nderuar trup gjykues, Poštovano sudsko veće, provat që do të paraqiten gjatë këtij shqyrtimi gjyqësor dokaze koji će biti predstavljeni pred ovim sudskim pretresom përbëhen nga sačine se od raportet e policisë së Kosovës, izveštaj policije Kosova, raportet e teknikës kriminalistike, i izveštaj kriminalističke tehnike, ekspertizat e Agjencisë së Kosovës për forenzik
ekspertizi dhe vještačenje Kosovske agencije za forenziku, analizat e ADN-s, analize DNK, ekspertiza e Byros Federale të Hetimeve ekspertizi dhe vještačenje Federalnog biro za istrage, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Sjedinjenih Američkih Država, ekspertizat e policisë shkencore të Republikës së Italisë, ekspertize, znači naučne policije Italije, me zyre në Rom, sa kancelarijom u Rimu, raportet e organeve kompetente izveštaj, analizat e eksploziveve, izveštaj nadležnih organa o analizi eksploziva, duke përfshirë edhe ato të KFOR-it, uključujući i analize KFOR-a, Amerikan, američkog KFOR-a, analizat e pajisjeve elektronike, analize elektronske oprema, dëshmit materiale, materijalni dokazi, dokumentacioni siguruar za kontroleve, dokumentacija koja je pribavljena, znači tokom kontrola ili pretresa, si dhe prova të tjera kao i ostali dokazi, që në tërsin e tyre što u njihovoj celosti krijojnë një zinxhir logjik jedan logični lanac të pandërprer ne prekidže dhe të ndërlidhur i povezan me faktet e paraqitura në aktakuz. sa činjenicom tužilaštva Parajush do të paraqes prova će predstaviti dokaze që sipas vlerësimit ton koje po našem ocenu tregojnë se sulmin në kanalin e Iber Lepencit dokazuju da napad u kanalu Iber Lepenc përbën vazhdimsi të një serie sulmësh të rënda, znači serije napada, teški napada, sulmesh të rënda që në 3 vitet e fundit što u 3 posljednje godine kam pasur për objektiv su imali za objektiv, za cilj cenimin e rendit juridik ugrožavanje ustavnog poretka dhe sigurinë kombëtare. i nacionalnu bezbednost. Sipas provave që kemi siguruar, Prema dokazima koje smo obezbedili, e që do të paraqiten edhe para jush, a koje će biti predstavljeni ispred vas, ky sulm ovaj napad paraqet sulmin e 4 predstavlja 4. napad të natyrës së tij. iste prirode. Pas ngjarjeve të mëhershme Nakon prethodnih događaja që kanë cënuar drejt në së drejti koji su direktno ugrozili institucionet dhe sigurinë e vendit. institucije i bezbednost države. Më duhet të veçoj sulmin në zyrat e KKZ-s në Mitrovic, Treba da navodim znači napad u kancelarije OINA i Mitrovici. Do të theksoj rastin e sulmit të KQZ-s në Mitrovici. A KQZ-s? KKZ-s, në dhjetor të vitit 2022, U decembru 2022. godine Në dhjetor të vitit 2022. që tashmë veç kemi atë gjykim formës prerë. za koji napad već imamo pravosnažnu presudu. Duke vazhduar me sulmin ndaj ushtarëve të KFOR-it, Nastavljajući sa napadom nad vojnicima KFOR-a në maj u maj mesecu të vitit 2023, 2023. godine vendosja e barrikadave stavljanje znači barikada dhe sulmi në Banjska I në napad. shtator të vitit 2023, Banjskoj u septembru 2023. godine e duke u finalizuar i znači finalizovaći me sulmin sa napadom, terrorist në kanalin e Iber Lepencit terorističkim napadom u kanalu Iber Lepenc në nëntor të vitit 2024. u novembru 2024. godine. Gjithashtu, prokuroria para jush Također tužilaštvo je pred vas
do të paraqes prova konkrete će predstaviti konkretne dokaze lidhur me trajnimet u vezi sa obukama dhe përgatitjet i pripremljama që sipas provave i pripremama koji prema dokazima janë zhvilluar në poligonin ushtarak su odvijeni u vojnom poligonu i quajtur zvani Livadët e Pasurit në Republikën e Serbisë, Livade Pasulja u Republici Srbiji, që tashmë po dyshohet se ka dhe varrezë masive. a gdje se sumnja da trenutno znači i masivne grobnice. Krejt kjo Sve to masive. Presje, krejt kjo. si pjesë kao deo e përgatitjeve pripremama të aktiviteteve të kundërligjshme znači protivzakonitih djelatnosti ndaj shtetit të Republikës të Kosovës, protiv države Republike Kosovo. e që nga provat që kemi siguruar, A koji iz dokaza koje smo obezbedili, që do të prezantohen para jush, koji će se predstaviti ovdje ispred vas, po dhe nga provat e rasteve të mëhershme, ali i iz dokaza iz prethodnih slučajeva, događaja, vërtetohet utvrdit će se se qeveria e Serbisë ka pasur një rol kyç në këto përgatitje. da vlada Srbije je imala znači glavnu ulogu u ovim pripremama. Kyç në këto përgatitje. Ljoni shkurtimisht ti prezantoj shkurtimisht provat cilat Dozvolite da ukratko kaže predstavim dokaze dhe do ta përfitojmë. i završavamo s tim. Nga provat që do të vërtetohet gjendja faktike, Iz dokaza s kojim će se utvrditi činjenično stanje, siç është përshkruar në dispozitivin e aktakuzës, kao što je opisano u dispozitivu optužnice, do të provohet fillimisht dokazat će se početno Po, me raportet e kthyrjes së vendit të ngjarjes sa izveštajima izlaska na lice mesta dhe dokumentimin kriminalistik, i kriminalističke znači dokumentacije, menjëherë pas dokumentacionin kriminalistik, menjëherë pas sulmit, znači odmah nakon napada, duke vërtetuar dëmet e shkaktuara, tako da su utvrdili znači štete koje su bili nanete, vendi i shpërthimit, mesto eksploziva, sekuestrimi i gjurmëve materiale, zapljena, materijalne otiska, mostrat biologjike, biološke znači most, Predsjedno tužilaštva Republike Kosova. Ovo je kam kuptovat. ke kuptu veprat penale për të cilat akuzohesh. Da li ste razumeli krivična djela za koje se optužujete? Ovo je kam kuptovat. Atë a dihen veten fajtor Onda da li se osjećate krivi? për këto vepra penale për të cilat akuzohesh. Ova krivična djela za koje se optužujete? Jo, nuk ndihem me to. Drejt. U redu. I njëjta pyetje është edhe për Dragiçin. Isto pitanje važi i za Dragišu. E ke kuptuar të akuzat. Da li ste razumeli optužnicu? Edhe vepra penale për të cilat akuzohesh. I krivična djela za koje se optužujete? Po. A ndin veten fajtor për kryerjen e këtyre vepra penale për të cilat akuzohesh. Da li se osjećate krivi za ova krivična djela za koje se optužujete? Për asnjëherë. Nuk ndihem fajtor për vepra të cilat nuk vjen në barë. Za nijedno znači krivično djelo. Po, para asnjëherë. Ulë. Cente? I se ke kuptu. E kam kuptuar këtë akuzën dhe nuk ndihem fajtor për veprën e cila më vjet në barë. Shkoj në limanat. Ulë. Edhe pa fajshëm për vepra penale Da për se të cilat optužnici akuzohesh. jasne da nisu krivi za krivična djela koji ste im stavljeni na teret. Vazhdojmë me fjalët hyrëse të palë. Nastavljamo sa uvodnom rečju Franke.